Në festën madhështore të baby shower party për baby Ellen, mami Kiara u emocionua, teksa tha dy fjalë falënderimi për të ftuarit, dhe kështu ja kaloi mikrofonin babi Luit, i cili, si në çdo situatë, kalon me batutë. Por këtë herë ishte ndryshe. Këngëtari u shpreh se ka pyetur shumë se çfarë thuhet në të tilla rastesh, por askush nuk e di. Thjeshtësia e fjalëve të Luizit emocionoi të ftuarit dhe familjarët e festës. Luiz edhe një herë tregoi se sa shumë e do Kiaran, duke performuar këngën dedikuar mamës së bebushës së tij që mezi e pret. Kjo festë erdhi në mënyrë të befasishme për ndjekësit, tonë sa ta prej kohësh kërkonin baby shower party për baby Ellen. Ndërkohë vetëm pak ditë më parë, Kiara postoi një foto të thonjve të lyra në gol bashkangjitur një flutur. Flutura ishte elementi dominant në arredimin e festës, si dhe ngjyrat pastel, si kod veshje, çka të gjithë të ftuarit e kishin respektuar. Një sinjal ky për ndjekësit e saj por që zbulua, pasi çaste nga festa qarkulluan në portale. Ndërka atmosfera në fest u ndez nga muzika e arreshme, u Kiara dhe Luizi shijuan në çdo tingull.